Një qytetar i vëmendshëm ka dërguar një mesazh pranë redaksisë së Hoqë Albania për një fakt mjaft interesant. Ai shpreh se kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ka publikuar një foto në rrjetin e tij social në Instagram, ku sipas tij gjenden simbole të djallit. Pas një verifikimi me profilin e Veliajt në Instagram, vjet re në fakt se në një nga fotot që ai ka publikuar gjatë koncertit të Dua Lipës, gjendet edhe një person i cili bën një shenjë të veçantë me duar. Sipas qytetarit, kjo është një nga shenjat që simbolizon djallin. Qytetari bën thirrje që njerëzit të hapin sy dhe të zgjohen, pasi po na drejtojnë njerëz që i falen djallit dhe jo Zotit. Në vijim dhe mesazhi i plotë i qytetarit. Përshëndetje. Ju bëj thirrje qytetarëve që të hapin sy dhe të zgjohen. Lalieri i Tiranës na publikon foto të koncertit me simbole të djallit. Po na drejtojnë njerëz që i falen djallit dhe jo Zotit.